Të dashur miq, kanë mbetur vetëm edhe pak orë deri tek fillimi i ngjarjes më të bukur për korin ton. Paraqitja e korit si parantum në salën më të rëndësishme, në skenën më të rëndësishme të muzikës botërore Berlin Filharmonie. Jemi jashtëzakonisht lumtur, të emocionuar që sonte paraqesim një program të tërë dhe prandaj sonte skena është për neve. Unë besoj fuqishëm në atë që kemi ndërtuar së bashku. Besoj në suksesin e korit si parantum, besoj në rrugtimin e korit, besoj në punën dhe sakrificën e gjithë antarëve të korit që kanë sjellë rezultatet edhe kanë sjellur punën tonë deri këtu. E çka mbetet tjetër është që sonte ne ta dëshmojmë suksesin. Gjithsesi që rrugtimi jon nuk do të mbaron këtu. Kemi edhe shumë punë tutje.